Likuidimi i ndërmarrjeve të Deçanit, Apiko dhe Iliria shihet me dyshim nga kryetari Rasim Selmanaj. Në qoftë se bëhet fjalë për privatizim, ne në parim nuk kemi kundër, por në qoftë se bëhet fjalë për likuidim edhe për aspekte që thjesht unë po dyshoj se mund të jetë ndonjë skenar i keq, atëherë ne jemi kundër, sepse qëndrimi i komunës së Deçanit rreth pronave të Apikos dhe Ilirisë domon është i pandryshueshëm. Në maj të vitit të kaluar, gjykata kushtetuese ja njohu pronësinë 24 hektarëve të këtyre ndërmarrjeve manastirit të Deçanit. Këtij manastiri, kjo pronë i ishte dhuruar nga qeveria e Serbisë në vitin 1997. Por Rasim Selmanaj përsëriti edhe një herë për kallzo.com se komuna e Deçanit nuk do të pranojë këtë vendim të gjykatës, të cilin e quajti politik. Megjithatë, Selmanaj nuk është kundër privatizimit të këtyre ndërmarrjeve, sidomos siç thotë, nëse ato blihen nga ndonjë shqiptar. Në qoftë se domon procesi do të jetë i pasur që më dalë në privatizim dhe me i marrë ndonjëri prej investitorëve shqiptar, ne në parim jemi për, sepse kjo do të ishte një prej zgjidhjeve të mira, domon në kontekstin që ka tash këtë rast komuna përkatësisht ndërmarrje publike Apiko dhe Iliria në raport me manastirin e Deçanit. Për shoqërinë civile në Deçan, me likuidimin e dy ndërmarrjeve do të humbet betejë për 24 hektarët me manastirin e Deçanit. Adem Lushaj nga Shoqata e Intelektualëve të Pavarur thotë se likuidimi do të mbajë të bllokuar zhvillimin e Deçanit. Ky likuidim i cili do të bëhet, do të definitivisht do të jap fund çështjes së këtyre në dy ndërmarrjeve, sot duke u bësh prapë shkas apo të vazhduhe procesin e blokimit të zhvillimit të komunës Deçanit. Ylli Kaloshi, zëdhënës i Agjencisë Kosovare të Privatizimit, tha se kjo agjenci respekton vendimet të gjykatave. Fillimisht ju sqarojmë se AKP ka obligim ligjor që të respektojë të gjitha vendimet përfundimtare të gjykatave të Kosovës, përfshirë edhe vendimin e gjykatës kushtetuese. Ai tregoi se ka pasur takime mes AKP-s dhe zyrtarëve komunal për të shpjeguar procesin likuidimit të ndërmarrjeve. Të premten e javës së shkuar, përfaqësuesit e AKP-s janë takuar me ata të komunës së Deçanit, përfshirë kryetarin e komunës, ku gjatë takimit u është sqaruar në detaje procesi i likuidimit të ndërmarrjeve shoqërore në përgjithësi, dhe në veçanti është biseduar për dy ndërmarrjet e përmendura më lart.